Vllaznia në futboll për femra ka siguruar titullin kampion për të 11-ën herë në histori. Futbollistet shkodrane nuk kanë rivale në Shqipëri dhe këtë e kanë konfirmuar në finalen me Apollonin aty ku kanë triumfuar në shifrën 4-0. Kapitinja Esmeralda Franja me dopjet në një pjesë të parë dhe në të dytën Forteza Berisha dhe Rezona Ramadani me golat e tyre kanë vendosur fitoren 4-0 në shtëpinë e futbollit ku është luajtur ndeshja. Një sukses ky jashtëzakonshëm i skuadrës kuqiblu, drejtuar nga treneri Nikolin Leka dhe kolegu Fabiol Rexhepi, natyrisht duke pasur mbështetjen e fuqishme edhe të vazhdueshme edhe të presidentit Lazar Matia. Është dominuese absolute në futbollin shqiptar, aty ku nuk njohin më asnjë humbje në fush. Po atë sot jam në emocione të mëdha sepse është puna një vitit. Do të dardhim gjithë një vit rreth duke u stëvitur, por Vllaznia tregoi vlerat e veta, tregoi kush është Vllaznia, i tregoi gjithë aty në personave që deshtin me marrë titullin e Vllaznisë nëpërmjet rrugëve tjera, jo në fushën e lojës. Vllaznia i tregoi se kush është Vllaznia dhe ç'a bën Vllaznia në fushën e lojës. Ju siç e pat vet, merituam gjithçka, dominuam me ekipin kundërshtar në gjitha drejtimet, nuk i lëm hapsinë në asnjë moment dhe unë i falenderoj shumë të vajza për punën e madhe që kanë bërë. Po diskutim që ka çdo trofe ka shijet e veta, ka emocionet e veta, siç e thash më përpara, është puna e një vitit. Ndarim gjithë një vit rresht, por ky titull ishte edhe më domethënë sepse u futën disa ekipe, u futën disa persona në kanale tjera që nuk doshin me leju Vllaznin të dalë kampione. Por Vllaznin, siç e thash, nuk e na lën, nuk mundesh me ndalu në kanale tjera. Vllaznin mundesh me ndalu vetëm në fushën e lojës me punë. Ky trofe i shkon gjithë tifozëve e Vllaznis në marr botën kudo që të jenë, familjes teme, vajzave të ekipit, stafit tim që i punon me të dhe megjitha familjes presidentit Matia që bën gjithçka për këtë ekip. Mendoj se ishte një rezultat i mirë për ekipin tonë, shështuam edhe me lojë të mirë, sepse që nga minuta parë dhe deri në përfundim të lojës u dominua totalisht nga ekipi jonë. Këto janë falë kualitetit këtyre vajzave, punës mirë që i bën stafi prej kohësh, kjo është një punë disa veçare, nuk është një punë e nisur sot, ekipi vjen mas shumë trofeve, kështu që është një vazhdimësi e mirë. Por në këtë mes do të them që nuk ka vetëm merita Vllaznisë, sepse janë edhe ekipe të tjera që punojnë, kanë kontribuar realisht. Edhe mendoj që këtë vit ka pas konkurrencë më shumë kampionati, pavarësisht sepse në fund Vllaznia i bën diferencat kur janë këto ndeshje të rëndësishme, siç ishte ndeshja me Partizanin apo edhe me Apollonin.